Ndërsa qeveria britanike përgatitet për lehtësimin e masave izoluese, qytetarëve në Angli do të mundësohet testimi i vazhdueshëm për COVID-19. Planet e parashitura të hënën parashikojnë teste të shpejta për qytetarët 2 herë në javë, për të parandaluar shpërthimin e rasteve të reja dhe gjurmimin e atyre që nuk shfaqin simptoma. Kryeministri Boris Johnson pritet të njoftojë sot masa të tjera lehtësuese për hapjen e disa bizneseve më 12 prill. Ndërsa vazhdoj me përparim të mirë në programin ton të vaksinimit dhe planin për lehtësimin me kujdes të masave, testet e rregullta të shpejta janë të rëndësishme që të sigurohemi se përpjekjet nuk shkojnë dëm, tha Zoti Johnson në një deklaratë. Në Britaninë e Madhe po zhvillohet një nga fushatat më të suksesshme të vaksinimit në botë. Më shumë se gjysma e popullsisë së rritur është imunizuar me vaksinën AstraZeneca ose Pfizer. Mbretëria e Bashkuar po lehtëson masat, ndërsa në të gjithë Evropën vendet po i shtrëngojnë ato. Megjithatë, Britania vazhdon të jetë një nga vendet më të goditura nga pandemia, me mbi 127.000 vdekje, shifra e 5 më e lartë në gjithë botën. Më 2020, prodhimi i brendshëm bruto ra me 9.8%, ulja më e madhe në më shumë se 3 shekuj dhe një nga tkurjet më të mëdha në botë.